10 automjete përfshihen në një aksident në Hungari, 36 persona të plagosur. 10 automjete u përplasën në një aksident zinxhir ditën e djeshme në Hungari, duke shkaktuar lëndime të shumta dhe duke vënë flakën disa prej automjeteve. Policia tha se përplasja, e cila përfshinte 5 traktori morkjo dhe 37 automjete të tjera, ndodhi rreth 25 kilometra në perëndim të Budapestit. Tollovia bëri që 19 automjete të përfshihen në flak, ndërkohë që 36 persona mbetën të plagosur, duke përfshirë një që ishte në rrezik për jetën dhe 13 që ishin në gjendje të rëndë. Drejtoria Kombëtare e Hungarisë për mbrojtjen dhe fatkeqësit tha se zjarret ishin shuar dhe 4 helikopter të shpëtimit kishin ndikuar për këtë, si dhe ekipe zjarfikse dhe shpëtimi nga shumë qytete afër kishin mbërritur në vendngjarje për të trajtuar të plagosurit. Operacioni i autostradave të Hungarisë tha se një stuhi e lokalizuar pluhuri mund të ketë shkaktuar një ulje të papritur të dukshmërisë.